Pas Tiranës edhe në Shkodër pati një reagim nga kompanit që ofrojnë shërbimin e transportit urban në këtë qytet. Me Lidion Dervishi, administratori një kompanie që ofron shërbim të transportit urban në Shkodër, deklaroi se në këtë qytet nuk do të ketë përgjysmim të kapaciteteve të autobusve, por i drejtoi bashkisë disa kërkesa që lidhen me subvencionimin e biletës për shkak të kostove, apo edhe riorientimin e disa rrugve që kanë fluks për këtë shërbim. Ajo që ne kërkojmë është si fillim normalizimi i qarkullimit në qytetin e Shkodrës, duke pas marrë parasysh segmentet parrudhë xhabie të kthehen me një kalim, dhe sheshi rus, sheshi prekcali të kthehet me një kalim, pasi janë zona me fluks të madh automjetesh, të cilat shkaktojnë trafik të rënduar. Dhe kryesore është subvencionimi i kategorive në nevojë, si dhe i tarifës së biletës, e cila ka një kosto më të madhe se sa është bileta për një ultim. Dervishi deklaroi gjithashtu se shërbimi i transportit urban në Shkodër do të shkojë drejt falimentimit edhe për shkak të konkurrencës nga furgona apo taksi të paliçensuara. Duke pas parasysh çmimet vetëm vazhdojnë rriten, kemi përshtypjen që ky sektor do shkojë drejt kapitullimit, siç është paralajmëruar edhe nga shoqata kombëtare e transportit, ku do rrezikojmë mbylljen totale të shërbimit të transportit urban. Kapacitetet kanë qenë gjithmonë të gatshme, por duke pas parasysh informalitetin nga ana e furgoneve dhe mjeteve të cilët vizin pa licencë, bllokojnë stacionet e transportit urban dhe shumë arsye tjera, kjo na ka penguar që të realizojmë një shërbim sipas standardeve. Ofruesit e shërbimit të transportit urban në Shkodër pranuan gjithashtu se shërbimi që ata ofrojnë nuk është në lartësinë që meritojnë qytetarët.